Zoti Bushati, ti si e shef, është çështje parimi apo çështje sekserësh? Kjo e lirimi të policëve pra. Varet është ajo që po flitej deri tani, pra varet ku do ta vësh theksin. Unë ndryshe nga Lvisi mendoj që e do dhe këto të dytën publiku shqiptar. Pse do të dytën? Se jemi përballë një makinerie propagande. Sot po të shikoje gjithë mediat e Edi Ramës, fokusoheshin pikrisht këtu, roli fantastik i liderit global që i çoi tre policët viktima në shtëpi. Pra, ka vërtet një çështje të madhe, parimore, si që thoni ju, por unë mendoj që njeri ju që ndez televizorin dark, duhet të dëgjoj dhe ato zëra që i thonë, ej, këto buris të propagandës qeveritare, që ju kanë qarë veshët gjithë ditën, duhet t'i pështynin fund se po ju gënjejnë. Pra, nga zyre shtypit e kryeministrit, thuet, burime nga Brukseli dhe mjafton ky tok fjalësh mashtrues që ne të ngrejmë kultin e njeriu që para një viti do pajtonte edhe Greqin me Turqin. Mbani mend, kemi bërë debate në për studio një muaj me radh që doli Edi Rama që do na pajtoj Grekët me Turqin. Dhe tani është i njëjti negociator, lider global që shpëtoj. Pra, vërtet në pikturën e madhe të çështjes, ky është një detaj i papërfillshëm për mendjet e zgjuara dhe për ata që thellohen në ngjarje, po përball makinerisë të pisët propagandistike që ekziston në Tiranë, fatkeqësisht jemi detyruar të japim përgjigje edhe këtyre. Domethënë, prandaj duhet gjetë një ekuilibër në këtë pasqyrim, them. Mirë.